الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد فلدرون الله صلوات وشمات السلامة ودرون تداشة الله محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فمن استيشه تدير تجيفة تفسد الله ومرون جيد الله إذا تجيت كريس يمي مجين نهالك اسفهيمت تتيمس Fjallës të i nëhë nëma edhe për çka pëjetojnë. Fjallëma e katër që pëspegojnë këtë fjallin. Pëspegojnë se si duhet të arrujnë një ju këtë fjallin. Për është se në pëjetojnë që kjo fjallë tjetë e gjallë dhe me jetë në zemë atonë. Me qenë e gjallë zemë atonë. Për këto jena nuk jetë. Ne nuk jena nuk jetu. Me hongër edhe me pijë, më gënaqë dhe të frimë. Se gjitha këto, nuk jonë që e ushqejnë në zemrën tonë. Nuk jonë që e bojnë që të mbjetoj e kjo fjallë në zemrën tonë. Ushqim, pijë, jetë e mirë. Nuk është e mirë për neve edhe e ndimushme për me mbjetu kjo fjallë. Edhe nuk është kjo qka Ne e knashmi zemrën tonë me këtë gjërë. Ka shumë njerës të të përgohë që e lipin nuk të rinë, mirë po të regjenë, edhe vdesin pa e qëtë këtë nuk të rinë. Vdesin pa e qëtë këtë nuk të rinë. Të mirët e Zotit të cilët Zotit ne dhe në jetë, në duhet këna kujdesë. Në duhet këna kujdesë. Që t'ja din këtë të mirët Zotit se Zotit të cilët në ka donë, Për nësë këtive të mirëve në mundohëmi që zemrën tonë të mbajnë të gjallë me fjallë e lajnë Allah edhe fjallë e lajnë Allah tjetë në bjetë. Ne dimë se shumë njerës të cilët kanë vdekë në përgohë pas uniki maj madhë i cili ka jetu në botë, në shekullin tonë i cili ka vdekë, ka qenë grekë edhe i ka pasë pare të beka 53 miljarë. 53 miljarë. Ka qenë jo besimtarë. Ka vdekë prej kancelit luftit, nuk ka bëcu me hongër, për vëse një kushe i ka thonë disa ushqin me tleta. A i ka vdekë pa shqiu këtë botë, edhe pësi i ka pasë 53 miljarë. Vajza e ti që i atalon të rëshqimi, është martu me njonin e me njonin e me njonin, prapë kër e ka vetë gazetarë, pse ku martohështë edhe po i bon të ndryshimet matesëve, tëtë, sënë ku e gjejnë në kurinë, pare konë, Mirë po plëmëtoria jeme nuk është pare, po ma mërë në një se më martu me në personin e duhur, a i mënë plëmëtur, mirë po asaj së më mënë plëmëtur, e kanë gjithë të vdekur me një palat për i palatëve të Argentinës, ku ka qenë atë qimë prejtës. 53 miliard vdes një vajz, e cilë është jo është një manë, duke i ndërëpura në vetë, për që e plëmëturin, mirë po prapë të vdes aja pa që e plëmëturin. E lëmëturin Lëmëturin nuk ka shpit bukur, lëmëturin nuk ka kërë bukur, lëmëturin ka ti nëse dënë që kjo fjallit në mbjetu në zemrë tonë, tonde. E mirë, nëse dënë për me mbjetu, ti do është ti hapë vesh mirë në gjësh se qka për lip kjo fjallit. E prej gjërave të cene ti lip kjo fjallit, është që ti ta dësh zotin mas shumëti. Dashuria e Allah tjerë kulminacionit. Këtë e lipë Allahu subhanahu wa ta'ala për me mbjetu kjo fjallë në zemrën tonë. Momentin që ti e hukë dashurin dhe i Zotit, nuk mbjetun kjo edhe nëse falësh gjithë ditën, edhe në që se njënon gjithë ditën, në gjohë se nuk i në zemrën tonë dhe dashurin dhe i Zotit, nuk mbjetun kjo këtë. Allahu subhanahu wa ta'ala dhe uamin e nesi me jetë të khidunit duni, le jetë ndeta ka për njërës dhe të cilët marim Zotra, Kër i marim në të zotra tjerë, i dojnë si kurse qështu mund të ashtë zotin.
Jo. Nuk pranohet në dashuri e tillë. Aja dashuria është e kotë, se imani zdo tjetër për vërsa Allahu, Allahu të këndarë dhe të shkuar në dhina e në në shetë në rubbe lilla, ata të cilët besojnë, ata e kanë dashurin më të madhë ndaj Zotit, ndaj Allahu. Pse? Se ai për dhe ti kujton të mire të Allahu që e ka dhe. Ai për shdo dit e për mend Allahu, ai për shdo dit e falë në anzi se Allahu ja ka lidh, si shenjë respekti edhe dashurin ndaj Zotit, për shdo dit mundohet me bukë më të mire vetëm Zotit që tjetë i knaqur dit e për dit me to. Mirë po, në qëfar rrugë ti? Në qëfar rrugë e tonë me pitu këtë dashni? Rrugë gabushme? Jo. Rrugë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse na nuk i shkojmë pejgamberit mas si ka dhe pru pejgamberit, nuk e fitojmë dashurin tonë ndaj Zotit që shduhet, edhe nuk e fitojmë dashurin Allahut ndaj neve që shduhet. Edhe nuk ka mundësi që të arrijë dashuria Allahut ndaj neve, derisa ti nuk shkon që shka thonë pejgamberit. Nuk shkon që shka shku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk jenë atë rrugë, mos majni mirë se Allahu ka me dashë, se Allahu ta ka kushtu. Allahu ka thënë, kul in kuntum tuhibbuna Allahe, fe të biuni, yuhibbukum Allah. Thuj o Muhammed, nëse e doni Allahun, apo dalë në Allahu i dashë, ti i thush po, thun, me dashë Allahu, atërë thëtë, Allahu më kuran thuj, të pasojnë ti o Muhammed. Unë të rritë. E mirë, ti e do në lomë gjithitën, se pason të nga merin, dashuria ndaj Allahut është erreshme, nuk është e pranushme, edhe Allahut nuk dënë të ije. E nëse dënë, Allahut dënë kur, kur ti jenë në rrugë të drejtë, në rrugën e pinga mirin se lëvanës, atër të dënë Allahut shumë në kare. Po a përmendim një rast për një rastëve që ndodhë një janonës, vajzët janonësët, në kaj një dertë, kishte fillu namazin, kishte fillu kur të mira, vajzë ndeshme, vajzë me veç jo si kurse vajzë atjere. Ndari koridor, tha, shka me bo, o aga hoqë, ja disë me qajmë, shka t'i thash, pëse po qajmë? Tha, për dit i thonë babës, o babë do mu mlu, se kita kushtet e pejës i kom pjocu, edhe gjitha i kom regullë, edhe moralin e kita, që kemë po mjenë të mandë, babën të gjë. Paramendojnë që farë kohë e kina arë. Fëmija me qenë ma fetarë se babë. Fëmija me dashë pëhen, baba me pengu që fëmija më stadoj e pëhen. Që për barat kanë qarë, kur fëmiti kanë pa duke dalë rrugëve. Edhe duke dalë një ashtë pëhes kanë qarë të prindë. Sot, prindi pengojnë fëmijë për fejë. Në Shqipni i tregova të rasti që një prindë me bashkë me gjujnë e ti, kur ka i sistemi komunizmit, po duhet pacientët me hangër i shprejbit në përshpia. Se s'po mujtë të moralizu dëshira e mberi, për më boti komunizm që shduhet, dushe dhe mishin e fili. Ka tregu vend nipi, për gjyshin e vetë duke i thonë babës vetë, o birë, ti bënë qka dush, hatë qka dush, mua dhe kruhen e nga desmi të pastër mësë nga përzi mishin shpi. Dojke me zorë baba me apërzi. Gjyshi dojke me zorë me apërzi. Shqyqonë një shpar sistemi nga kina jetu. Baba është mërzi që prit fëmija. Fëmija po ja përzi mishin. Këto nga nuk i kina pasti që anë një. Mirë po shqyme e nga pas. Ajo është popullë jonë, ajo është gjatë njonë, ajo është i fejes tonë. Mirë po shqyqonë sa ka prish komunizmi të na. Mirë po tash, qka nga prishtin e ne? S'kina komunizm, s'kina diktatur, kur kusht po nga rekur migrije, po një fëmijës që shumë. Pse dhe e lopinës? Më thmendo një babi t'il, nëse pengon fëmijën e vetë për fejë diqka, sa aji ka me pas iman në zemë. Ta dhije se imani i ti nuk ka me qëtë në zemën e ti. Pse? Se është kundër një normës fetare, është kundër një gjëje se cina është e vejës. Është një gjë që është e vejës e ti nëse delë për balë saj, dhije se njësër ki me pasë për gjithësit Allah, ndoshtë atë besimi jëtë, jo ndoshtë atë sigur besimi jëtë që ka me qënë zemën e se kundër që para të. Për atë në, me thonë lukë e shqyqenet, alhamdulillah,
nga që Allahu ka qënë zemrët e rinje që i podojnë fejnë dhe podojnë më burë pëzarë. Këto duhet në të këtë dërë. Me thonë e hamdulillah që Zotin në ta mundësu me pas në kësi rinje. E jo t'i përë, atër në nuk kena mundësi të realizojnë. A të cilën Zotin për alim të alim dhe alim dhe Allah. Që të dojmë Allahun, të dojmë për galerin, të dojmë këtë fejnë që tjetë e sinqerë në zemrë tonë, dhe i sa në nuk e dojmë. Atë të cilën e ka thonë për ingamiri, atë të cilën ka urdu me lëtu, për ingamiri së gëllonë se më po Allah së kërëndare. E lusë me Allah së kërëndare që Allah në mëmë për i ative të cilët e dojnë për i në Allah, e dojnë ato të cilën e dojnë zati, e dojnë ato të cilët e dojnë për ingamiri së gëllonë se në dhe ka dojnë, e dhe ka urdu për me lëtu. E lusë me Allah së kërëndare që Allah në falë më kate tonë, të amranë dhe për tonë. E ta shpërdem në matë mirat shpërdime, me gjenet në plarë, gjenet në firdos. E lusë më Allah subhanëtare që Allah në mbronë nga dënimi djekis. E lusë më Allah subhanëtare subhanëtare që Allah në mbronë nga shkelje të ligjeve. Ti e lusë më Allah subhanëtare që Allah të fiton dashurin dhe i neve, si kurse na e kem dashurin dhe i ti. Wa kulli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wa astaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.